Mungesa ose vështirësia për të bërë një gjumë të qetë ka një ndikim të fortë në jetën e përditshme. Për këtë arsye, nëse vini re që problemet me gjumin po bëhen të përsëritura, duhet të shkoni tek mjeku. Disa njerëz kanë nevojë për 8 orë gjumë në natë, ndërsa disa të tjerë janë në gjendje të mirë edhe me më pak orë gjumë. Për këtë arsye, duhet të vëzhgoni performancën dhe mënyrën se si ndiheni pas gjumit. Nëse keni vështirësi në përqendrim, nuk kryeni dot punët e përditshme, apo jeni të përgjumur, atëherë me siguri keni një çrregullim me gjumin. Arsyet se pse gjumi nuk vjen në sy janë të shumta. Njerëzit mund të fiksohen në mendime për punët e të nesërmes dhe kjo i lë pa gjumë. Sipas të dhënave, stresi është një shkak shumë i fortë i pagjumësisë. Apnea e gjumit është një tjetër arsye që nuk keni gjumë. Bëhet fjalë për vështirësinë në marrjen e frymës ndërkohë që jeni në gjumë. Një tjetër arsye që ju lë pa gjumë është dhe nevoja për të shkuar në tualet, gjë që mund të tregojë ndonjë problem mjekësor. Përpjekja kryesore është që të krijoni një rutinë. Shmangni kafen, alkoolin, ushqimet e rënda në mbrëmje. Kur të shtriheni për të fjetur, mbani larg telefonin dhe çdo pajisje stresuese. Kur stresi është një faktor madhor në prishjen e gjumit, atëherë mjeku mund t'ju rekomandojë qetësimin e mendjes përmes teknikave të ndryshme. Aktiviteti fizik është shumë i mirë kundër stresit dhe për gjumin e mirë. Ka njerëz që e kanë të pamundur të bëjnë një sy gjumë për shkak të ankthit apo atakut të panikut. Për të dyja, mjeku mund t'ju jap një rrugë zgjidhje. Ilaçet për gjumë mund të ofrojnë shpëtim në disa raste, megjithatë, ato rrezikojnë të krijojnë varësi. Nëse do keni shpresa vetëm tek medikamentet, atëherë do ta keni shumë të vështirë të flini pa to. Varësia ndaj ilaçeve të gjumit mund të tjetërsojë një pagjumësi afatshkurtër në një rast kronik.